Familjarët e 16 vjeçare që u vran nga përplasja me jet ski në plazhin e Llamanit në Himar, protestuan në vendngjarje për zbardhjen e plotë të rrethanave të aksidentit. Me lule në duar dhe lot në sy, familjarët apelojnë ndaj instancave shtetërore për të vënë drejtësi për këtë çështje, si dhe të ndërshkohen personat përgjegjës që lejuan të miturit të përdorin motorët e ujit, në të kundërt do të bëjnë vetgjyqësi. Kënë artë unë vendjarë e tani, për drejtësinë e djalit, që e ka ndodhë, dhe mos të ndodhë i kujtë kjo, dhe dunë drejtësi, dhe në pikën e funit. Dhe në qëpë se nuk majhë drejtësi, do bëjë vetë gjithësi. Për këtë aksident që është ndodhë, për këtë në gjarë e tranë. Tu duhet vetë drejtësia, ja ku e në motorët, në brekë, kula njëzit. Të që jipet motorit, fmivet, 16 vjeç edhe bota e që bo, që mos e raft njëri ju. Tu s'ka as kontrol, as si gjana. Ja, kuen, si kur s'ka nëllë gjo farë. Nga përplasje e fort e dy gjetskive, 16 vjeçari mori plagë të rënda në kokë dhe në fytyr, duke u dërguar me helikopter drejt spitalit të traumës në Tiran, por nuk mundi t'i mbjetoj plagëve të rënda.